Bora zyrtarizon lidhjen me Donaldin, konfirmon se do të ketë bashk prezantues atë në Dancing with the Stars. Nuk kishte dyshime për rikthimin e tyre, por tashmë vetë Bora Zemani e ka zyrtarizuar ribashkimin me Donaldin. Moderatorja ka publikuar foton e parë në rrjetet sociale krah aktorit ku të dy zieshin dhe ishin të buzëqeshur krah njëri tjetrit. Krahas fotos, së shkrepur në studion e Donaldit, Bora shkruan: "Na lini të kërcejmë." Ndërkohë nuk ka munguar as komenti aktorit i cili ka lënë disa emoji të cilat e konfirmojnë edhe thonjen e Borës. Nisur nga fakti se fotoja është shkrepur në studion e programit më lërë të flasë, dihet tashmë se Bora Zemani do të jetë e ftuara e parë dhe e ftuara e nderit, e cila do të startojë sezonin e ri të binjakëve.